bën me dije se na, unë mendoj që ndoshta ma tepër me këtë propozim sa i pagë kanë shprejnë një loj revolte të këpuntor të sektorit privat, se sa që kanë zhjetë një qështë një mundësi për të ullër të bisedojnë. Andaj, kjo është vetëm edhe një shty që punëtor të sektorit privat Kosovës shofin se nuk kanë mbështetje ose nuk kanë një përkushtim edhe të qeverisë dhe pronarë të kompanive që të merren më përpikëri me çështjet e tyre, dhe kjo do të vazhdoj, është diçka shumë normale. Ne nuk njohim dhe nuk na obligon asnjë pagë në çështë pagë nën 400 euro, pasi që ne kemi bënë llogari shumë thjesht. Edhe me pagën 400 euro ne nuk mund t'i mbulojmë as shpenzimet minimale për mbijetesë, por megjithatë mos bëhemi shumë në farforme tepër njerëz që t'i ikëm realitetit, dhe është kjo pagë për cilën. Përndryshe neve nuk na shqetëson, nuk na obligon, ndër një pagë 170 euro që i marrim është diku një numër rreth 2000 punëtor që punojnë në nivel të Kosovës, sektorin privat, dhe përndryshe këta më shumë do ta ndinë dhe do t'i kushtojnë pronarët kompanive, po në farforme edhe ne, pasi që vetëm sa është një shtys halame e madhe që ne t'ikmi jashtë Kosovës. Po, ndërko, ju kundërshtoni gjdo mundësi tjetër përveç 400 euro, qeveria ka propozimin e vetë dhe nuk ka marrëveshje, paga mbetet aty ku është 130 euro për ata deri në moshën 35 vjeqare dhe 170 euro minimale për ata mbi moshën 35 vjeqare. Sa ka hapsir për të gjithë mundësia e realizimit të kërkesës suaj në këto rrethana? Apo kjo përplasje do të bëjë që paga minimale të mbetet ajo që është tani e 11 vite pa ndryshuar? Tani ne për pagën minimale nuk presmi që nga qeveria e Kosovës, ne pagën e presmi dhe ne jemi në vi kontraktuale me pronarë të kompanive, dhe nëse pronarë të kompanive janë komod dhe të qëndrojnë me këto shuma, atër le të qëndrojnë, për me gjithate unë kam një informacion të përdiqëm, pasi që ju mund të dini dhe në secën rrugë kryesore mund të shihni në për dritare që kërkojnë punëtorë të profilet ndryshme, dhe kjo është aje për cilën na tani nuk jemi të lidhur për pagën minimale, sepse fuqia jonë, po thëmi edhe aftësia jonë, vlenë ma shumë se sa 400-500 euro, dhe realisht nuk në ngarkon, nuk në obligon, dhe unë i thamë punëtorët të sektorit privat Kosovës, nuk kanë nevoj për shqetsime, pasi që kjo është një tregtim në mes të akterve me zeti, e ta themi edhe diçka, vetë fakti që në përbëmjen e bashkimit sindikata parë të Kosovës, nga 5 përfaqësues që është obligative ta ketë sindikata sektorit privat të Kosovës, nuk i ka përfaqësues në vetë, dhe aty ka përfaqësues të cilët nuk përfaqësojnë askënd, dhe ka përfaqësues të cilët janë që moti kanë dalë në penzion, bënë me dije se këj komision ose këj këshillë ekonomisë social nga ona e bashkimit sindikata parë të Kosovës është jo serios, dhe të bënë me dije që edhe vetë problemin nuk i kemi marë ashtu si që serios, por edhe vetë fakti që ne kështu si që jemi duke e vazhduar, sigurisht se pasujet kanë qenë dhe pasujet dhe tjenë, dhe po e përsëris edhe njerë. Neve paga minimale që e përcakton këj këshillë tash për tash, nuk në interesën dhe ne mund të bisedojmë dhe mund të jemi parafërsisht paksa të lkundër vetëm atërë kur paga minimale është 400 euro. Pra, ju prisni që në base nëse ju në përmjet qeveris të jetë sektori privat që të arri një marveshje në brendësine vetë dhe të jetë pragu 400 euro si start i pagës minimale brenda sektorit privat. Ata njerë që janë në këpilë ekonomisë social, ata asë dijen më të vogën nuk e kanë për pozitën e punëtorët sektorit privat Kosovës, dhe ne jemi në marveshje të përdiqme me shumë pronarë të kompanisë të cilët në moment kër ne kemi kërkuar pagën minimale 400 euro, shumë pronarë të kompanisë një farforme na e ndrejtuar dhe e kanë dokumentuar se kjo pagë është pagë 400 euro minimalja. Dhe po e temi tash, ne fatkesisht jemi një pozicion shumë matë mirë, sa që kemi që janë majrët, pa thamë fatkesisht pasi që është munges e fuqisë punëtore, e sidomos e profilin ndryshme, andaj, po e thamë për e përsëris, pagën minimale le të mbajnë për veti këshillin ekonomisë sociale, dhe për neve ajo nuk na vlen dhe nuk na hynë në punë. Nuk mund të mbjeton me një pagë 150 euro, po edhe me 400 euro, vetë fakti që nëse një punëtor ka me udhëtu prej po dijeve në Prishtinë dhe anas jetës, ma shumë se 250 euro me shpenzime minimale të një ushqimi janë vetëm për një punëtor, andaj paga 250 euro, po thëmë është qesharake.
Ok, ndërko, si përfaqësuesi sektorit privat, një pyetje të fundit fare, si është situata e punëtorëve në përgjithësi pas edhe rritjes së çmimeve që po...